Kemi ndërmend që çu bëu këto 2 vjet pa bashkinë, të bëhet në 4 vitet e ardhshme me bashkinë për të liruar gjithë territoret e zona, se ky nuk mund të jetë një qytet që aplikon ligjet e xhunglës. Që kush është më i forti, kush është më garipi, kush është më gangsteri, ai të bllokoj hapësirë, dhe kush është më i dopti, kush është vejush, kush ka fëmijë për tritur, kush është nga ata që thon lutem dhe faleminderit, ai duhet të vuajë nën thundrën e dikujt që i zë hapësirën e fëmijëve të vet. Pika e dytë. Ne duam të rigjenerojmë, transformojmë të gjithë ish zonat industriale të Tiranës në hapësira të gjelbërta dhe në shërbim të komunitetit. Ne kemi identifikuar disa nga ish uzina dhe ish fabrikat janë sot në gjendje të rrënuar, nuk kryen asnjë funksion, nuk ka asnjë arsye pse në pikërisht në këto hapësira, sidomos në disa lagje periferike të Tiranës, ne të mos i kthejmë ato në parqe rekreative ose inkubator biznesi, aty ku mund të rehabilitohen ndërtesat ekzistuese, por gjithsesi ti rikthehen qytetit nga një kapital që është sot i vdekur dhe i fjetur.